Pas festave të fund vitit, shumë prej nesh nisim të konsumojmë ushqime detox për të pastruar trupin nga toksinat dhe ushqimet jo shumë të shëndechme. Si mund të kthejmë trupin në forme dhe si mund të ushqejemi shëndechem? Jemi në një lidhje me Skype me dietologën Rolina Laco. Për shëndetje, Rolina. Mirë dita dhe mirë se ju gjeta, qoftë edhe nga linja e Skype-it. Si ka nisur ky vit për ty? Ka rifiluar të ketë ritmet të cilat ne vepunojmë më shumë. Para festave zakonisht njerëzit preferojnë që të kenë më shumë objektiva se si do kalojnë festat, por më pas na rikujtojnë. Tundimi për të ngrënë gjatë festave dihet që është akoma më i madh. Rezultatet e janarit thonë që e kemi tepruar pak. Hapi parë që duhet bëjmë sipas teja. Në fakt, ajo që unë do doja të riteksoja, si që shpesher themi, që terma detox në të vërtet nuk është ashtu si shumica do donin të ishte, pra trupi ynë ka një sistem në të cilin mundohet që gjithmonë lëndët të cilat nuk janë të nevojshme, apo janë lëndët të cilat janë të dëmshme për organizmin e ti, mundohet që t'i largojnë ndërmjet sistemit ton traktit intestinal, ndërmjet veshkave dhe një pjesë tjetër e filtrit trupit ton, janë sistemi respirator, që janë mushkrit tonë dhe mëlçia jonë. Por në qoftë se do na ndihmon të qoftë edhe me aspektin psikologjik që nisma e një regjimi ushqimor më të shëndetshëm, mund të jetë një rrugtim i mirë duke filluar nga kjo periudhë për të filluar dhe të kujdesemi më shumë, jo vetëm për personat që thjesht kanë ngrënë diçka më shumë dhe kanë një peshë normale në dhe thjesht kanë një shtim të vogël, por edhe tek personat që janë shumë mbi peshë mund të jetë një nismë e mirë për të arritur në një rezultat definitiv në fund, pra për të arritur një peshë më të shëndetshme, jo thjesht kile që mund të ketë shtuar gjatë periudhës të festave. Po. Cili është detoksi më i mirë për të nisur ditën? Për mua detoksi më i mirë është në radhë të parë kujdesi ndaj vetes. Nëse do thoshim që ajo është ajo që do na ndihmoj gjithmonë që të bëjmë më të mirën e mundshme për shëndetin ton fizik dhe mendor. Ajo që do doja të lutesha që mos bënim si gabim është të kalojmë në dieta shumë ekstreme, në dieta që përjashtojnë kategoritë të mëdha ushqimore, në konsumimin e lëndëve siç mund të jenë çajra të ndryshme në nivel abuziv, dhe ekstremitetin pasaj në ndoshta dhe mos ngrënje të ushqimit. Ajo që pasaj do doja të filloja të flasë në lidhje me çfarë duhet të bëjmë, në radhë të parë është të kemi një konsumim të rregull të vakteve. Shumicës të personave që jetojnë në të paktën në Tiranë, që kanë një stil jetese me një ritëm shumë të shpejt, ajo që ndodhë është që vakti i drekës asnjëherë nuk konsumohet në orar, duke ndikuar që vakti i drekës të hahet mbas dite, duke patur një vakt shumë të madh në porcione, në kalori dhe në shumicën e rasteve janë ushqime që kanë përmbajtje të lartë në kalorazh dhe përmbajtje shumë të varfër në nutrient. Po, çfarë duhet të eliminojmë fare si ushqim që të kemi një pastrim të organizmit pasi kemi konsumuar kaq shumë për festat? Nuk preferoj zakonisht të flas për gjëra të ndaluara, thjesht jam shumë partizane e teorisë që të ham gjithçka me mas, por nëse do përjashtonim për këtë periudhë të cilën po flasim si rekuperim pas festave, do përjashtoja thjesht ëmbëlsirat, pasi është një produkt në të cilin në shumicën e rasteve në ëmbëlsirat që ne hasemi nëpër pasticeria apo në marketet janë në ëmbëlsira të cilat kanë përmbajtje shumë të lartë në sheqer, përmbajtje shumë të lartë në yndyr, dhe do thoja që mund të bëhet një zvendësim i tyre me një ëmbëlsirë në shtëpi, të tipit një kosë me pak njaltë edhe fruta, pra mund t'i zvendësojmë më së miri me diçka të tillë, në të njëjtën kohë neve do marrim dhe nutrient, por ndoshta psikologjikisht nuk do vuajmë privimin e një gjëje të ëmbël. Ndërsa pjesën tjetër që do shtoja është të kujdesim edhe për hidratimin e dietës tonë të përditshme, pasi shpeshherë në dimër për shkak se ndoshta aktiviteti fizik është më i ulët, temperaturat janë më të ulta, heqim dorë nga konsumimi i ujit.
Po. Cilat janë ushqimet bazë të kësaj periudhe në janar që duhet të konsumojmë? Pra të dalim në treg, çfarë duhet të blejmë nga cilat perime? Një veçanti shumë e mirë në periudhën e dimrit janë familjet e lakrave, duke zënë që nga lakrën e bardhë, lakrën e kuqe, familje lule lakrës, lakra Bruxellit, brokoli, do thoje që do duhet të jenë patjetër në dietën tonë, minimumi një ditë po, një ditë jo, në varietete të ndryshme, siç përmenda, të cilat kanë aftësi shumë të lartë në ndjesinë e ngopjes, kryu që ndoshta për një person që nuk manaxhon dot porcionet mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë, kanë cilësi shumë të lartë, jo vetëm në nutrientë dhe në vitamina, por nutrientë siç janë fitokimikatet, që janë substanca të cilat kanë veti shumë të fuqishme antioksiduese dhe shumë mbrojtëse të sistemit ton imunitar, të sistemit ton kardiovaskular dhe në shumë aspekte të tjera. Një mëngjes i mirë për ata që vrapojnë për në punë, kush do t'ishte? Pasi kemi për shembull disa opsione në tavolinë për mëngjes. Ti kë do të veçoje? Unë do veçoja pasi shumica nuk hanë mëngjes, faktin që s'kanë kohë, kështu që besoj se mëngjesi më i mirë në rast të parë do jetë planifikimi, çfarë dua të them me këtë, që ndoshta për ata persona që do mjafton të thjesht të merrnin diçka me vete, qoftë dhe ta konsumonin në makinë apo qoftë në zyrë sapo të mbrinin, familjarët që kanë dhe fëmijë për të çuar në shkollë apo për t'i bërë gati, shpeshherë mund të mos i premtoj koha, kështu që këshilla nr. 1 do ishte ta përgatisim që në darkë, duke përgatitur një mini toast, duke përgatitur një kos me fara të ndryshme, me drithra të ndryshme, do ishte një zgjidhje shumë e mirë, sepse asnjëherë nuk do mbetemi pa marrë diçka me vete. Një këshill për ushqimin që ne nuk duhet ta thyejmë asnjëherë. Nuk duhet thyer në çfarë konteksti? Pra, një këshill për ushqimin, cila do të ishte një këshill për ushqimin që ne nuk duhet ta thyejmë asnjëherë, të tipit këtë nuk duhet ta hash asnjëherë, këtu mos tolero. Pra, çfarë nuk duhet të tolerojmë ne? Ashtu si që përmënda janë ëmbëlsirat, dhe pasaj çdo këshill tjetër është shumë individuale, pasi nuk mund të përjashtojmë grupe ushqimore. Pra nuk mund të themi që nuk duhet të hash mishin e kuq, pasi ka shumë kategori moshash dhe faza të jetës që është i nevojshëm. Kontrolli gjithashtu i një produkti që mund të mos quhet nutrient i mirëfillt, është alkooli, por që është pjesë e dietës të njeriu, që do duhet të kemi një kujdes në sasi. Dhe sigurisht nuk do jem asnjëherë partizani të konsumimit të pijeve me gaz, pijet me sheqer, dhe zvendësimi tyre me fruta natyrale dhe më shumë jam përsëri fan se të konsumuarit frutin të plotë se sa të preferojmë të pim lëngje frutash edhe në qoftë se këto janë të freskëta. Po. Rolina, sa ujë në ditë duhet të konsumojmë? Ne dëgjojmë shpesh lajme, disa thonë që duhet të konsumosh ujë atëherë kur ti ke etje, apo duhet ta bësh me plan, sot duhet pish 1 litër gjysëm ujë. Cila është këshilla jote? Ajo që vjet re në radhë të parë është që shpeshherë shumë persona thonë që unë nuk kam dëshirë për të pirë ujë. Por kjo ju gjithmonë do të thotë që personi nuk ka nevojë për të hidratuar veten e tij në mënyrë të rregullt. Thjesht trupi është përshtatur me sasinë e ulët që i ka dhënë stili jetesës të individit. Sasia është disi e personalizuar, por në qovë se do flasim për një shifër të këfemrat që janë rreth 60 kg me një gjatësi 1.60-1.70, është gati 1 liter me 1 liter e gjysëm në dimër, dhe kjo sigurisht ndikon edhe nga mënyra e të ngrënit të personit, në qovë se personi ha shumë perime, shumë fruta, kos, qumësht, janë përsëri me përqindjet e lartë në ujë, kjo mund të ndikojë edhe në uljen e nevojave në ujë. Gjesa tek një mashkull flasin të 1 litër e gjysëm me 2 litra në ditë, Pa. dhe sigurisht nga aktiviteti fizik, nga stina që ne kemi, këto shifra ndryshojnë. Por ajo që do doja të thoja, jo shpesher, por në shumicën e rasteve, moshat më të mëdha që s'kan shumë aktivitet fizik, kanë tendencën që të neglizhojnë sasinë e ujit dhe zakonisht moshat të mëdha, jo domosdoshmërisht mosha e tretë, kanë tendencën që të kërkojnë më shumë ushqim të cilin përmban ujë, siç mund të jetë abuzimi në sasinë e frutave, si edhe e mungesës të konsumimit të ujit. Pa. Po, minimali aktivitetit fizik, cila duhet jetë? Se ne jemi të zënë gjatë gjithë ditës me punë dhe justifikohemi që nuk kemi kohë.
minimalja? Si pas institutit të kinesiologjisë të Anglisë, një nga këshillat do të ishte që mirë do ishte të kishim të gjithë diku ke një maraton në javë, që do të thotë diku ke 7 kilometra ecje në ditë. Kjo do ishte një ideale, por në qëse do flasim për normën minimale, do ishte të paktën 3 herë në javë nga një orë e gjysëm. Aktivitet fizik. Në ditë, një orë e gjysëm aktivitet fizik. Në javë. Në javë. Një orë e gjysëm seanca, minimumin 3 herë në javë. Po, 30 minuta në ditë i bie, në 3 ditë, një orë e gjysëm. A janë rritur kërkesat këtë fillim vit në qendrën tuaj për të nisur dietat për një dobësim natyral dhe jo të sforcuar? Sigurisht dhe në këtë periudhë janë klientët më të dashur, pasi mund të kesh një bashkëbisedim më të mirë, nuk kemi presionin e kohës siç mund të jenë muajt e prillit apo të majit, që shpeshherë janë më të nxituar për të humbur kile, pasi stina e verës është më afër. Në këtë periudhë mund të arrish një rezultat shumë më të mirë në periudhën e verës, dhe duke vënë periudhën e verës si një kohë stimulues për të vazhduar, për të patur objektivat e tua, dhe sigurisht një person që ka shumë kilogram, arrin të ketë një rezultat shumë të mirë deri atëre. Çfarë ofroni ju si qendër për ata që duan të ushqejnë shëndetshëm edhe të dobësohen? Personalisht jam e filozofisë që ndryshimi që si qendër nga pjesa e të thjeshtë të dobësuarit dikë, objektivi im është edukimi, pra më shumë jam e fokusuar në edukimin ushqimor rreth të parë, sepse vetëm ndërmjet edukimit ushqimor do arrijm që jo vetëm të humbasim peshën, por në fund të kemi një kontroll mbi mënyrën e të ushqyerit shëndetshëm, jo vetëm për veten tonë, por dhe familjen tonë, dhe sigurisht që ndikon drejt për drejt edhe në mbajtjen e rezultatit më pas. Kemi dieta të cilat personalizohen në varësi të nevojave individuale dhe shëndetësore, pasi kemi dhe një eksperiencë të gjatë në lidhje me sëmundje patologjike dhe në lidhje me sëmundje të cilat lidhen me eating disorders, që janë ndryshe çrregullimet ushqimore, pra marrëdhënia e shumë personave e të ngrënit në mënyrë emocionale. Dhe në të njëjtën kohë për personat që nuk kanë kohë, ju vim në ndihmë me përgatitjen e ushqimit, qoftë vaktit të drekës, që kanë shpeshherë jo vetëm përrënje në peshë, por dhe mirë ushqyerje, dhe në disa paketa të ndryshme që kanë mundësi të zgjedhin. Po. Pra Rolina, le të mos shqetësohemi që kemi gjendemi me 2-3 kg më shumë. Mjafton të ndjekim rregullat e drejta ushqimore për të detoksikuar organizmin edhe për pak kohë do të jemi në formë apo jo. Në fakt ky është një nga sekretet që ndoshta çdo person që ka një peshë normale dhe i ndodh që pas një periudhe siç janë festat e vitit të ri apo pas pushimeve kemi një shtim të vogël në peshë, zgjuarësia do të tregohet gjithmonë nëse ne rikuperojmë shumë shpejt atë dhe në të kundër të neglizhenca do bëjë që të kemi gjithmonë një shtim gradual të heshtur derisa të bëhet një problematikë e madhe dhe të na shqetësoj dhe të na demoralizoj dhe demoralizimi shpeshherë është konsulenti më i keq sepse atëre bëjnë dhe zgjidhjet e mënyrat më ekstreme të dobësimit që të kushtojnë shpeshherë dhe shëndetin tonë. Po, Rolina, unë të falenderoj për këtë intervistë, të uroj një vit të mbarë për ty dhe stafin. Gjithashtu ishte një kënaqësi, jeni gjithmonë të mirëpritur për të bërë biseda të kësaj natyre, pasi si që thash, mënyra edukimit është ajo që gjithmonë ndihmon dhe mbetet në fund pas çdo seance në klinikën tonë, por edhe pas çdo interviste që ne japim. Shumë kënaqësi të të kishim në programin Familja 7. Familja 7 ju uroj një vit të mbarë, të suksesshëm dhe plot intervista që të jenë frutëdhënëse për publikun. Falenderojmë, Rolina. Kënaqësi. Kemi mbritur kështu në fund të programit Familja 7, ky vit që ka nisur duhet parë me sy ndryshe, me besim tek Perëndia, me pozitivitet, pa u trembur nga sfidat, duke u kujdesur për trupin, fizikun tuaj, duke menduar pozitivisht. Mbetet të uroj vetëm një javë të bukur, ne do të ritakohemi të shtunën e ardhshme.